Pra, e para është lambushka që i thot populli. E dyta është eksaminimi radiologjik i stomakut. Pra, nuk bie posh aji eksaminim që bësh bë dikur Grafi. në atë sistem tjetër, po, grafia. Grafia? Qëfar të regon grafia? Pi sulfat bariumi, sulfat bariumi është kontrast, ajo si një shesh steba. Duke e gëltitur, mjeko radiolog e ndjeka të me eksaminim radioskopik dhe pastaj fotografon aty ku shikon defekte. Uh -huh. Bën shikon gjithë konturet e izofagut, klapat, por që të shikoj të mamë këtë klapën e poshme të ezofagut që është përgjise kryesore për e fluxin gastroezofagal, duhet që personit të qëndroj në pozicion të redelenburg. Pra është një pozicion që ri me këm të mbledhura dhe me kokën poshtë. Pra në basi ka kaluar kontrasti në stomak, shikojt nëse ky kontrast duke bërë t'i këtë pozicion me kokën posh nëse del nga stomaku dhe kalon e ezofan. Pra aty kontrolon nëse ka reflux apo jo. Dhe së treti, në Shqipëri s'ka i hyrë, por përdoret dhe jashtë, është eksaminimi manometrik i ezofagut matë presionin e ezofagut, si punojnë muret e ezofagut dhe si punon klapa e ezofagut, sa e fuqishme është ajo, për të vepruar, për të mbyllur, për të hapur e të tjera. Sigurohet. A, sigurohet, pa e drejtë. Kur jemi në fazën që duhet të kurojnë, që par pasoj ka nëse nuk e kurojnë, dhe pastaj taj të temi si të parandalojmë që mos të vimë uh -huh. në fazën më kritike. Um, e prekëm pak për para uh, që uh, sikurot, e para njerë ka shumë rëndësi menagjimi i stilit të jetës. Do me thënë, personat duhet të, të meren me ecje, yoga, not, uh, aerobi, pilat, uh, dhe zumba mund të bëjnë, por jo pesha. Jo pesha. Nuk lejojnë pesha. Nuk lejojnë pesha. Uh, tjetër, uh, duhet të pozicioni i ngrënjes. Mbaj një mëndë, në qofë se ju do ulinë në tavolin në këtë pozicion, ajo klapa e stomakut, ajo hernja, ose tendenca për të bërë hernja, ajo bëhet më e madhe, ajo pala. Dhe ushqim futet në gjepat e klapës e zofagut, dhe ri aty e dhe ti për, për 2-3 minuta kërkon, ose ke të përzjera, ose kërkon të vjellësh. Hm? Janë dhe këto simptomat të refluxit, të? Se ka kaj shumë sa pra, gjatë rrugës fillojnë në shtojnë në patë të tjera. Në të tjera. No, e thënë mund të kesh problem. Pra është miraj që ushqimi të hajt, këshu që ushqimi të ketë një farë pendence. Të me jo 90 gradë, jo, jo 90 gradë, po, po pak shtu në distancë në gjerë, tjetë të dhe tavolinë dhe mund të ushqesh këshu. Në fillimet e refluksit, kur ke marrë dhe mjekime gjërat, në që ofse ka gjëkuar mjeku specialist për fillimin e protokollit mjekimit, se ka protokol, nuk ka një kokër dhe ikti u mjekove, uh, duhet uh, dy dujaft t'i shko shtavolinës në ngrënjës rotullë në këmpë, në me thënë t'a ashtë në këmpë, i bënë shumë mirë dhe i vitonë atë rëndimin e situatës uh, uh, refluksit, sepse forca e gravitetit e merë ushimin nga isofagu dhe e kalon direkt në stomak. Dhe endimon, nuk e letë e dimon që të, të zbresë. Nuk e letë të futet në këto gjepat e, e klapës e isofagut. Mm? Tjetër, të pini uj për e buke. 10 minuta për para qërë e për para të pini pak uj. Se luan rolin e lubrifikantit. Pra, pasi ke pjerë ujën, ushimi që mirë tjerë shket kolaj dhe frapë, kalon në stomak. Pra nuk futet uh, në... I ban të hidratuar. Ka, të hidratuar edhe është mirë. Jesën e mukoza. Pa. Pa. Uh, tjetër, uh, duhet të hani darkën dheri në në shtatë të darkës duhet. Dheri në 7 darkës. Do me thërë në qëfëse ju do flini në rëndjetë, Për darkën e kam fjallën, se mbas darkët, se pini diçka, se hani diçka, nuk për më falni në një frut në një molë që, mund të hani për ushim të mirë fitë, mbas odhështatë, jo. Në qofëse ju flinin 12 vjetë, përse jeni të lejushëm që të hani dërë në nëndë, për shumë. Jo më shumë se 2-3 orë për para, sepse duhet pa tjetër stomakut jetë bosh, kur ju të bini në shtratë. Dhe pasaj nuk duhet këto pikantet. Më në i kemi thonë dhe parandalimin, edhe kurimin, pa, paka shumë. Me gjitha të, nuk mi afton të flasin për mm -hmm. refluxin. Dhe që nëse është një smundje kash kompleks. Kësh menagjimi më, i stilit jetës, pasaj menagjimi u mos një të skuqëra, shpesh dhe pak. Shpesh dhe pak. Nga katë, katër herë, përshon dhe jetë shumë mirë. Ata që rinë orë të gjata pangrën? Por edhe tre, jo, absolutisht. Se kam dëgjuar gjuar edhe bon stilet të mira bon për shëndetit. Keq. Uh, I bënë shumë keqë edhe uh, pankrasit. Kesa e agjërimit her po, pasershëm. Jo, nuk lejojt. Ja. Nuk lejojt. Lejoj. Jo, shumë pacient, kur vjen ko agjërimit, më pysi nëse do agjëroj, në versit të diagnozës që ka. E ja, kuptaj. Disave ju thëmë po, po, disave, jo. Mirë. Hmm. Edhe të zjedhe në ushqime, të jenë ushqime bio, ha? Eh? edhe, por e treta përsa e është managjimi i trejtimit të këtyre të smurve. Në qofë mjeku gastroenterolog gjukon që duhet të filluar mjekim, duhet filluar me protokon mjekim. Edhe nuk duhet neglizhuar. Nuk duhet neglizhuar. Apo Uh, Sepse ndon, ka njërës për shumë që e ka në refluxin me faza, her pas e rejuktet, dhe me ndoj që po, është një smundje. Nuk duhet neglishuar. Në mjekim pas janë preparatet e PPI-t, frenus të pompës protonike, me efekte shumë të mjera janë anti-HD-sh, të cilët bëjmë blokimin e receptorve a HD, që janë përgjegjës për prodhimin e acidit, Acij. kloridrik të stomakut, dhe të fermenteve dhe një kohësish antiacide, motolitik, pra janë një grup preparatës që fillojnë për mjekimin në ty e bilis në disa raste, kur personat janë shumë të stesuar, shumë neurotik, mund të marin dozat të vogla që të sistemit nervarë. Pasi, regulojmë sistemin aji që ka shkaktuar këtë defekt. O, e regulojnë atë ku ka filluar problemi. Doktore Shamp, nuk do të me afton të biseda uh, në kash minuta sa kemi në dispozicion uh, me ty. Unë mund të citoj dhe pak për komplikacionet. Shumë shkurt për komplikacionet që njërzit t'a din. që farë pasoja shka neglizhënë. Eci me komplikacionet. Komplikacionet. Nuk duhet të neglizhënë asë njerë refluxën. Ndo njerë mjekimi refluxit mund të zgjas, thonë profesorët, në bot edhe dy vjetë. Nuk duhet të neglizhënë sepse keni problemet esofagitit peptika, cili mund të me erozion me ulqa të ezofagut, dhe nuk djetë pasaj se qartë drejtimi marrin këto ulqa, janë shumë riskante. E dhe duhet të mund shkaktojnë hemorajgji, dhimbje, por ezofagiti peptiko e përcakton vetë fibro gësoskopisti, gretë e pare 2, 3, apo e katërt. Ka dhe rrugën kirurgikale, është e pasukseshme. Kur hernia hiatale është në stadin e katërt, mendojt që të bëhet ndërhyrja. Ndërhyrja mund të bëhet, korrigjohet për momentin dhe në basë një viti për sëri rishfaqet. Pra ndaj kujdes edhe me komplikacionet dhe me të gjitha këta. Nuk është një smundje e thjeshtë, pamë më se duket sigurësht një smundje e stilit i e tesës edhe që ta. bashkjeton me ne dhe ne mundohemi i ta menagjojmë. Shumica e ja. njerëzve vuajnë nga refluksi, por mos e lini. Se komplikohet. Shumë falem deri, doktore Shani.